Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve në fokus, do të jekim fillimisht titujt kryesor për ngjarjet që shënuan ditën e sotme. Akoma pa kaluar një javë nga dështimi i takimit tre palësh në Bruksel, kryenegociatori kosovar Besnik Bislimi në kryeqytetin evropian u thon me ftesë të Miroslav Lajçakut bashkë me palën serbe dhe ndërmjetësuesin e BE-s diskutojnë për marrëveshjet e pazbatuara. Opozita kritikon pushtetin dhe nuk çuditet nga çasja e vendit në dialog. Ditë zije në Kosovë në nderim të shkrimtarit Ismail Kadare, i cili vdiq në moshën 88 vjeçare. Vendimin e mori presidenti Avjosa Osmani, njësaj veproi edhe Shqipëria, duke shpallur dy ditë zije ambasada Shqipërisë në Kosovë. Nesër do të hapë librin e ngushëllimeve, të cilat mund të shprehen edhe në mënyrë elektronike. Përmes e-mailit, sërish aeroportin ndërkombëtar Ademi Ashari u kërcënua me shpërthim të bombës. Mobilizoni institucionet e sigurisë në vend pas kontrolli, delse alarmi ishte i rrajshëm. Megjithatë, ushtarët thonë se ndihen të sigurt për të udhëtuar nga Prishtina. Stuhi në disa qytete të Kosovës shkaktohen dëme në Prishtinë, Skënderaj, Vushtri e Podujev. Qatia e një objekti banesor në lagjën Pejton ka rënë mbi veturat e parkuara. Dragashi po përballet akoma me pasojat e vërshimeve. Mobilizohet komuna. Banorët e Malisheve sërish po përballen me pickime nga rriqrat. Rreth 900 raste u lajmëruan në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në këtë komunë. Ka një rritje të rasteve, mirë po institucionet shëndetësore thonë se situata është brenda kontrollit. Këtë javë kemi fest për 15 vjet BAU. Festojmë zbritje nga data 29 qershor deri me 10 korrik. BAU Market. BAU Shambull. Fokusin sonte e filloi me një lidhje direkte nga komuna e Skënderajt, atje po qëndron gazetaria jon Blerta Zuka, e cila do të na raportoj për dëmet e shkaktuara nga rreshjet e vazhdueshme të shiut. Atëherë Blerta, përshëndetje, ku ndodheni dhe cili është dëmi nga moti i lig në i cili po mbizotron në komunën e Skënderajt? Erërat e forta me shi të rëmbyeshëm ka pluan edhe komunën e Skënderaj, prej ku edhe po paraqitemi direkt në këtë lidhje direkte. Ne jemi në këtë komunë dhe siç po shihet edhe objekti mbrapa meje, do të thotë po shihen dëmet të cilat janë shkaktuar nga këto erërat të forta. Fasada e një prej ndërtesave këtu në afërsi të qendrës kryesore të mjekësisë familjare ka rënë në tokë, mirë po fatmirësisht që nuk ka shkaktuar dëme apo incidente në njerëz. Megjithatë, pavarësisht kësaj, qytetarët dhe banorët e kësaj ndërtese kanë raportuar edhe tek televizioni, mirë po na kanë treguar se ka pasur dëme të tjera në veturë. Këtu afër meje e kam një nga banorët e kësaj ndërtese, zonja Nuria Osmani, e cila do të na tregojë më shumë në lidhje me cilat ishin dëmet të cilat ju bën për shkak të këtyre vëshimeve në komunën e Skënderaj. Zonja Nuria, fillimisht faleminderit shumë. Po ka ndodhur ka rënë fasada pistolti, ka pasur dëme. Apo na tregon pak cilat kanë qenë dëmet që janë bë juve? Vetura na ka dëmtu. Sa kanë qenë dëmet në veturë, a keni pas mundësi edhe me rregullu? Po tash ti kqyrum të shme që me rregullu. A pak më herët më tha që e keni dërguar edhe tek mjeshtri dhe ju ka bën një farë shume. Sa ka qenë shuma që e keni rregullu veturën? Po tash vesh një pjesë era kena rregullu, tirat ju. Sa ka qenë shuma që keni pagu për veturën? Kështë dritarja 200 euro, 250 euro. Apo ndjeni të rezikun përshkak se po jetoni brenda kësoj banisa dhe kjo banis dhe të fasada i karoa dhe apo ndjeni të rezikun me jetu? Amo jo të rezikun, jo s'po ndijum se ka orë komuna, ka orë dhe policia, ka orë dhe inspektorat edhe krejt ka orë. Faleminderit shumë për të. Faleminderit dhe për juve. Njëjtë si kjo banore, kishin pësuar edhe disa banorë të tjerë të kësaj ndërtese, me gjithat, për pos dëmeve në vetura, ka pasur edhe dëme në për biznese të cilat janë këtu në afërsi, si që shiet edhe kjo kafeja që është mbrapa meje, ka pasur dëme ku në fakt klima e kafes është dëmtuar nga erërat e forta dhe vëshimet, ndërkaq, për shkak të kësaj është ndalur edhe rryma në biznes, që do të thotë se gjatë tër ditës nuk kanë pasur mundësi që të japin shërbime.
Falenderoj për këto informacione. Dhe i më thashtë të pak të njën raportuar këto dëme, ndërka që për tutje, ne do të vazhdojmë të shëndrojmë këto dhe të marim do një informacion. Po, Blerta, të falenderoj për këto informacione, ishim drejt për drejt me gazetarën tonë Blerta Zuka nga Skënderaj. Përgjecimet e moti filluan që nga mesdita, ku për shkak të errave të forta, edhe në Prishtinë një qati në lagjën pejton rambi disa vetura. Dëme u shkaktuan edhe në Obiliq, po duje vushtri e ravec. Stuhia me shi dhe errat të forta erdhi edhe në Kosovë. Edhe këtë të martë, në shumë territore të vendit u përsërit mot i ngjashëm me atë të ditës së diel të 23 qershorit. Ishte fillimisht komuna e Podujevës që u kaplua nga një rëbesh i fuqishëm i shiut. Nga pamjet e publikuara, edhe veturat në komunikacion kishin telashe. Jo vetëm ato në lëvizje, por edhe ato të parkuara pësuan dëme në komunën e Prishtinës. Këto për shkak të errave të forta, një pjesë e llamarinës së një kulmi nga ndërtesat në rrugën Robert Doll kishte rënë mbi veturat e parkuara. Nga komuna ende nuk kanë treguar nëse ka pasur më shumë dëme. Stuhia më pas kaploi edhe komunën e Vushtrisë, Obiliqit e Rahovecit. Gjatë ditës, Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës kishte paralajmëruar përreshje të tilla dhe këshilloi qytetarët që të shmangin shëtitjet ose punët në natyrë. Dy persona kanë humbur jetën si pasojë një stuhie të fuqishme që goditi malin e zi me shira të dendur dhe errëra të forta. 10 pem u rrëzuan teksa era mori me vete edhe shtretër plazhi, tjegulla dhe objekte të tjera të forta. Sipas mediave malazeze, si pasojë stuhis ka humbur jetën një punëtor vinçi në një kantier ndërtimi si dhe një person që u godit nga rrufeja në Lushticë. Sipas të dhënave nga stacioni meteorologjik i Barit, në momentin e stuhis, fuqia e errës arriti në 200 km në orë. E nga dëmet që shkaktuan vërshimet para një jave dhe sot po vazhdojnë përpjekjet e qytetarëve për ta normalizuar gjendjen. Kështu tha Hamzi Ymeri, banori i fshatit Kuk, i cili edhe u lëndua gjatë përpjekjeve për të shpërtuar vërshimeve. Masa po merr edhe komuna e cila në vazhdimsi është duke pastruar urën. Mbi 500 kova me balt i largoi vetëm të hënën. E qindra të tila Hamzi Ymeri nga fshati Kuk i Dragashit, i hoqi që nga ejta në ditën kur vëshimet janë ndryshuan në rutinën ditore. Me plagë në këmbë që morit 6 ditë më parë duke u munduar të shpëtonte si pas ti nga vdekja, ai nuk po ndalet se punuari për t'ju rikthyer normalitetit. Në gjendet normalitetit, veç sa me thonë, se që t'un pëdru më nuk banot me siguri 2-3 vjetë, është jonë ato aromat e këqia, jonë këtu ato lakshtit që i ka marë po drumi, se ka qenë shumë izolun mirë, ne kemi banuë që tu. Gjendja e papërmirësuar ja ka shtuar edhe një breng tjetër. Edhe kemi frikë që se që ajo urë që i ka sjellë këtu ujin, nuk është prap e sigurt që nëse sonte bjen, në jemi të rrezikuar. Në dhomën e ndejës që rëndom hynë të zbathur, tashmë detyrohet të mbath qizme. Ditën e diellë nuk po punojnë për shkak të sot të diellë. Këto janë raste emergjente. Kjo është fuqi mbi natyrore. Vis major latinisht i thënë. Që kush, do më thonë, mbi të gjitha është. Edhe në qofë se ka nevoj, duhet me punu edhe natën. Vëshimet ja shkatruan shtëpin edhe këti banori i cili po friksohet se situata do të rëndohet. Jemi për shkak vëshime dhe kemi ndomet nga, po falë në njështë ka shka pasë dëmpimu këtë mirë e mirë. Me gjithatë, brengat këtyre banoreve po ja largonën kryetari komunës e Dragashit Resul Fetahu. Shtrejtë të rilumeve i kemi pastru, rrugët jënë pastrume, edhe më nërmendja që masat jënë të marrë me bukur mirë, që mësë me pasë edhe dome edhe matë mdhaja, sësa që ka pasë. Gjatë gjithë ditës në këtë fshatë punuan bagerët, eskavatorët e qytetarët për ta normalizuar situatën.
E ajo që nuk ndryshon ndër vite në komunën e Malishevës është problemi me rishrat. Mbi 900 qytetarë kanë kërkuar ndihmë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, mirë po nga ky institucion thonë se situata është e menaxhueshme. Kur kalojnë në hapsirat me barishte, duhet të jenë të kujdesshëm. Banorët e komunës Malisheves, edhe gjatë qershorit, por edhe në fillim të korrikut, po ballafaqohen me pickimin e rriçrave. Adresa e parë për shërimin e tyre është qendra kryesore e mjekësisë familjare. E sipas drejtorit të këtij institucioni Afrim Krasniqi, krahasuar me muaj të tjerë, është shënuar rritje e lehtë. Ne duke bërë një krahasim me muajt në vazhdim dhe muajt të kaluar, deri me tani vrim, dhe më thani, ngritje të let krahasuar me muajt e vitit të kaluar dhe krahasuar me muajt para prak. Aktualisht është numri 858 raste të cilët kanë kërkuar ndihmë. Ai tregoi që situata aktualisht është e menaxhueshme. Deri më tani asnjë rast nuk është i hospitalizuar dhe i diagnostifikuar për ethet hemoragjike. Krasniqi bëri të ditura disa këshilla që duhet i kem parasysh qytetarët. Të rrinë sa më pak në qendrat e hapura, në fusha dhe male. A të dalin të kryen punë, të vishën me rrobat e gjata, të mbulojnë pjesë të trupit sa më shumë që është të mundur. Komuna Malisheves ka mbajtur sesione informuese në shkolla se si të mbrohen nga pickimi i rriçrave. Njësisë speciale intervenuese i doli punë mbrëm në krye qytet, pas 7 muajsh hetime, këta identifikuan lokacionin e të dyshuarit të tretë për grabitjen armatosur në një argjendari në Suarek, i cili ndodhej në arreti. Ndaj Korab Gashi, gjykata themelore në Prizren ka caktuar masën e paraburgimit. Vesh një natë më parë, kjo rrugë mbush me pjesëtarë të njësisë speciale intervenuese. Pas 7 muaj shetim, këta të fundit arritën të zbulojnë lokacionin e të dyshuarit të tretë për grabitjen armatosur në argjentarinë në Suarek. Pas verifikimit u ndërmorën hapa me njëherë. Korab Gashi, dyshuar për vjedhjen në argjentarinë në Suarek, pas 7 muaj shkërkim u arrestua mbrëmjen e sënës nga policia Kosovës këtu në lagjën Dragodan të Prishtinës. Në njoftimin e policisë e Kosovës konfirmohet se Gashi ndodhej në arrati prej momentit kur ndodhi ngjarja. Policia Kosovës me një korrekt të 2024-s gjatë një operacionit organizuar nga njësit e relevante të saj ka arrestuar në Prishtin personin e dyshuar me iniciale KPG, i cili dyshuat si shti përfshirë në rasën e grabitjes argjendaris në Suarek, i apostrofuar me iniciale KPG ndodhe në arati që nga muaj nëntori vitit 2023 dhe tani më është arrestuar nga autoritetet policore. Pakaluar 24 orë, prokurori shtetit kërkoj masën e paraburgimin dajti. Kjo bëri që Gashi të paraqitet para gjykatësit të procedurës paraprake në themelorën e Prizrenit. Ndërko njësit e qështjeve juridike thonë se në raset të tila kur të dyshuarit aratisen, mekanizmat përgjegjës duhet të mobilizohen për kapje. Mekanizmat kompetent shtetëror të sigurisë dhe drejtësisë duhet bëjnë çmas duke ndërvepru veprimet për të sjellur para drejtësisë çdo të dyshuar, pasaj se si do të jetë epilogu çështje e drejtësisë. Kjo është hera parë që Gashi del para organeve përgjegjëse për veprën penale vjedhje. Për të njëjtën arsye, ai ishte në paraburgim edhe në vitin 2003. Para 21 vitesh mbi të rendonte vepra penale vjedhje rënd, e më pas më 2007 ndaj tij u shqiptua vendim dënues për burgimin e vuajti veç 2 muaj. Me 22 nëntor të vitit 2023, argjentaria Diakos në Suarek u grabit nga 4 persona të armatosur e të maskuar, veç vjedhjes aty u plagos edhe një zyrtar policor. Në paraburgim do qëndroj edhe 19 vjeçarja nga Podujeva e dyshuar për vrasjen e foshnjës të cilën e abortoi në kushte shtëpie. Kështu ka njoftuar gjykata themelore në Prishtinë. Gjyqtari i procedurës paraprake ka provuar si të bazuar kërkesën e prokurorisë themelore në Prishtinë për caktimin e masës së paraburgimit kundër të pandehurës GL dhe të njëjtës i është caktuar masa paraburgimit në kozgjatje prej një muaji, thuhet në njoftim. 19 vjeçaria dyshohet se në bashkryrje me nënën e saj abortoi foshnjën 7 muajshe më 30 qeshor.
Një email alarmoi sërish aeroportin ndërkombëtar Ademjashari. Aty pranuan sërish kërcënim për bombë, për çka u mobilizuan të gjitha institucionet e sigurisë. E pas hetimeve doli se alarmi ishte i rrëm. Krahas që kërcënimet e tilla nuk janë të rralla, qytetarët thonë se ndihen të sigurt po udhëtuar përmes këtij aeroporti. Është i pari për këtë muaj, por jo edhe i vetmi. Aeroporti ndërkombëtar Ademjashari kërcënua sërish me shpërthim të bombës, edhe këtë herë përmes një emaili u ngrit alarmi që mobilizoi strukturat e sigurisë në vend. 10 zyrtar policor përfshirë edhe një sitin kënaqë rrethuan hapësirat e aeroportit. Pasi i kryen të gjitha kontrollat e nevojshme, ata erdhën tek rezultati që alarmi ka qenë sërish i rrëm. Të informuar rreth këtij akti nuk ishin udhëtarët, të cilët megjithatë thonë se ndjehen të sigurt. Sa shpun. Si ka siguri të madhe. Kam nevojë rrugë. Na po besoj na kena raportin më të mirë, kena ka siguri të madhe, edhe s'është e nevojshme në shkuti tjetër kund. Alarmet e rrëme për bombë nuk po ndryshojnë edhe mendjen qytetarëve për dhëtim përmes aeroportit Ademjashari. Rusit diçka kuzina me bombë, çfarë më bë? Bindje edhe më të fortë kishte edhe një udhëtar tjetër. Unë se më rejë Prishtinë me tjetër aeroport kurë. Se kjo rani jam, tu ka jam kjo. Me të dhe në lojmi nga institucionet e sigurisë, nga aeroporti njoftuan se flutërimet do të vazhdojnë si zakonisht. Ju njoftojmë se pas kërcënimit për bombë janë ndërmarrë të gjitha veprimet operative dhe hetimore nga organet kompetente të Republikës së Kosovës. Kjo ka rezultuar se kërcënimi për bombë ka qenë alarm i rrejshëm. Aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës Ademjashari është i hapur për fluturime dhe të gjitha fluturimet do të procesohen si zakonisht. Monitorimi situatës në aeroport vazhdoi edhe gjatë ditës me njësitë të shtuara të policisë. Inspektorati Policor i Kosovës ka bërë të ditur se ka arrestuar një kadet policisë së Kosovës në dyshimin se dhunoi një të mitur në Lipjan. Nga zyra për media e inspektoratit thënë se i njëjti është ndaluar për 48 orë. Hetuesit e IPK-s janë njoftuar nga policia me këtë rast. Me të pranuar njoftimin kanë shkuar në stacionin policor Lipjan DRP Prishtinë dhe kanë ndërmarrë veprimet fillestare hetimore për të cilat është njoftuar prokurori i shtetit, i cili ka lëshuar aktvendim për caktimin e masës së ndalimit për 48 orë me dyshimin e kryerjes së veprës penale dhunim, ka thënë IPK-ja. Edicionin e lajmeve në fokus e vazhdojmë me të tjera informacione, veçojmë dy nga to. Janë bën 34 vjet nga deklarata kushtetuese Dykorrikut, ish deputetët kujtojnë kushtet e mbajtjes së kuvendit. Prokuroria speciale ka nisur hetimet për projektin e dështuar të digitalizimit, kritikohet mungesa dokumenteve për këtë rast. Takimi mes krye negociatorit të Kosovës Besnik Bislimit dhe ndërmjetësit evropian për dialog Miroslav Lajça ka nisur me 1 orë e gjysmë më vonesme që takimi më i hershëm që u zhvillua mes Lajçakut dhe krye negociatorit të Serbisë Petar Petković zgjati më shumë se sa ishte planifikuar. Petković nisi bisedat me ndërmjetësin evropian në orën 14:00, ndërsa në orën 15:00 duhet të niste takimi i formatit të njëjtë me Bislimin. Nuk dihen arsyet për këto vonesa. Megjithatë, akoma vlen plani që pas përfundimit të takimit të dytë bilateral, të kalohet në takimin trepalësh BE Kosovë-Serbi. Në agjendën e takimit është diskutimi mbi sekuencimin e planit të zbatimit të marrëveshjeve të arritura mes liderëve në Bruksel dhe ohur në vitin 2023. Epse zëvendës kryeministri Besnik Bislimi udhëtoi drejt Brukselit pa asnjë kusht, nuk po befasohet opozita në vend. Këta kritikojnë qeverinë për çasjen në dialog, gjersa nuk presin asnjë rezultat aktualisht. E para është nënshkrimi e marrëveshjes bazike, garancia e dytë është tërheqja e letrës së ish-kryeministrës Brnabić, sepse në atë letër ajo thotë që nuk pranohet pavarësia e Kosovës, ulësja në OKB dhe integriteti territorial. Garancia tretë që kam kërkuar është dorëzimi i kryekriminalit Milan Radojčić. Kushtet të vëna nga kryeministri kosovar pamundsuan takimin me presidentin serb.
Por ende pa kaluar një javë plot nga ky qëndrim i Albin Kurtit, në Bruksel po vazhdon dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Kësaj radhe në tryezën e bisedimeve janë dy krye negociatorët Besnik Bislimi e Petar Petković, të cilët ka kohë që flasin por nuk merren vesh për zbatimin e marrëveshjes. Për këtë arsye, deklarimet e shefit të qeverisë po cilësohen si të kota nga një deputet i partisë më të madhe opozitare në vend. Po nga fillimi saj përket kushtet të kryeministit Kurti nuk kanë qenë qëndrueshme dhe nuk i kena marrë serioz dhe nuk i marrim serioz, nuk është mirë të bësh një zotim tillë ende po bu 3 ditë ti thesh zotime tua. Ato kushte kanë qenë vetëm se thot popli sa për rësye faqe, fatkesisht qeveria Republikës Kosovë dhe zoti Kurti nuk kanë strategji për të dialoguar me Serbinë. Një lloj shprehje edhe në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës që thonë se janë të mësuar me këto ndryshime të qeverisë. Mendoj që ma opinioni dhe qytetarët janë mësuar me mashtrimet e kryeministrit, sepse edhe kësaj radhe i ka mashtruar se një kryeministër kur ve kushte për dialog dhe nanën tjetër e qënë, do thotë zavendës kryeministrin Beslimi, është e pa kuptim të dhe, po donë ma tepër, po shifet, po denë pa që a i ka pasë qëllime elektorale dhe jo të vendosura. Mirë po, dalimet mes takimeve të liderëve dhe krye negociatorve janë të mëdha për ligjvënësit nga levizia vetëvendosje. Si dhe qoftë, as këta nuk kanë shpresa për ndonjë rezultat në këtë aspekt. Ne po kërkojmë çdo kusht që të implementohet marrëveshja, sfore të nënshkruhet, por nuk po kemi, nuk po ka gatishmëri nga ana serbe që kjo të bëhet. E shihni ju, i keni pa deklaratat e Vučićit, i cili thotë ne duhet të akordohemi vetëm për asociacion. Ndërsa për pika tjera nuk flet dhe nuk është interesuar, faktën në shtadhe nuk guxon ta nënshkruaj për shkak se dihet që këta Kosovën e kanë brenda preambulës së Kushtetutës. Takimi fundit mes Albin Kurtit dhe Aleksandër Vučićit ndodhi me 14 shtator të vitit 2023, 10 ditë para sulmit terrorist në Banjsk të Zveçanit. Se takimet në Bruksel nuk janë produktive në këtë periudhë, tha ish kryeministri Isa Mustafa. Akademiku në një intervistë për televizionin të shtatë kritikoi qeverinë e Kosovës, duke u shprehur se nuk beson që masat e Bashkimit Evropian do të largohen aktualisht. Angazhimi i tij prej shumë kohësh lidhet vetëm me fushën e akademisë. Por qëndrimi larg politikës po jep mundësi ish kryeministrit Isa Mustafa të vlerësoj më ftohtë zhvillimet aktuale. Në ditën kur Bislimi e Petković takohen në Bruksel, ish kryetari i LDK-s dhe një prej figurave më të përfshira në dialog ndër vite, thot se nuk pret shumë nga takimi. Kohë është që takimet nuk japin rezultat, sepse jemi para zgjedhjeve, pa marrë parasysh se a do të mbashin zgjedhjet tani në qershorin, korrek apo më anë tetor, ose në fund vit do të periudha zgjedhore dhe gjithë kanë sytë edhe kanë orientime çfarë do të ndodhë me zgjedhje, prandaj edhe qeveria aktuale që është më tepër orientuar te votat sesa te zgjidhja e problemeve aktuale të Kosovës, kështu që nuk shoh diçka sot ose në të ardhmen. Shefi i qeverisë nuk është optimist as për heqjen e masave ndëshkuese të vendosura ndaj Kosovës. Tani për me vu masat ka qenë shumë lehtë sa për me heq ato masa. Unë mendoj se duhet që qeveria jonë dhe nëshonët Republikës Kosovës bashkunojnë me nëshonët e Bashkimit Evropian, gjenë njëra se si ne të heqim këto masat, se si të tërheqin masat shtetet antarët të bashkimit evropian, sepse mos komunikimi në bjene në situatë dhe matë keqe se sa që jemi tani. Kras lëvdatave të qeverisë situatë në vend, Mustafa po e konsideron shqetsuese. Kemi një situatë në cilën janë keqësuar ose janë rënuar mardhanjet me partnerët tanë strategjikë cilët në kanë dihmuar të ndërtojme dhe të bëjmë këtë shtetë. Situatën ekonomike në vende kemi shumë të ullët ose shumë të keqe, edhe për kundër asaj që qeveria lavdrohet se kemi rritje tepër të madhe ekonomike që në vërtet nuk është fare e reale. Ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa kërkon që të ketë ndryshime për rikthimin e rrugës së integrimit evropian.
Këto deklarata ish kryeministri Sam Mustafaj ta pas përfundim të konferencës të organizuar nga Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës dhe Shqipërisë. Këta u mblodhën për të diskutuar rreth deklaratës së dy korrikut e cila ka shënuar 34 vjetorin e shpalljes. Kaq lirshëm nuk u ndjen 34 vite më parë. Në kushtet e jashtëzakonshme e nën rrethimin e shërbimeve sekrete serbe, u miratua deklarata kushtetuese e dy korrikut. Për të kujtuar këtë periudhë, këtë të martë u mblodhën deputetët e atëhershëm në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Deklarata kushtetuese e dy korrikut paraqet piknisjen e procesit gjatë të pavarësimit të Kosovës, e cila pavarësi u ndërtu me lëvizjen pasore për shlirim, si dhe kulmoj me luftën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës për të realizuar plot në 7 shkurt 2008, kur deputetë kuvendit të Kosovës shpallën Kosovën shtetë sovran dhe të pavarën. Këtu nuk mbeti pa u përmendur edhe momenti i shpalljes së deklaratës kushtetuese me dy korrik. Vrasje, kthimin e shumë shtarëve me arkivolet e vrasje, bile thuaj se kam bërë vrasje. Pastaj helmime masovike të nxënëse në shkollat të mesme. Këto edhe ne na bënin edhe më të shëndrushëm që kërkesa të gjithë popullore që folë këtu, që Kosova të shpallet se njësi e barabartë, si Republikë me gjitha njësi tjera të krymë. Në konferencën shkencore, zhvillimi i konstitucionalizmit shqiptar 1912-2024 morën pjesë edhe shumë akademik nga Kosova e Shqipëria. Deklarata dy korrikut shënon edhe piknisjen për pavarësimin e Kosovës nga Serbia, duke sinuar që të trajtohet si e barabart me Republikat e atëhershme me Federatën Jugoslave. Nesër Kosova është në zi, prezidentja Vjosa Osmani ka shpallur të mërkurën dizje në nderim të shkrimtarit Ismail Kadare. Në po të njëjtën ditë do të mbahet ceremonia varrimit të 88-vjeçarit ku do të marrë pjesë edhe shefja e shtetit, gjërsa ambasada e Shqipërisë në Kosovë do të hapë librin e ngushëllimeve. Shkrimtarin tonë të shquar, zotin Ismail Kadare, vepra e të cilit është një enciklopedi artistike e jetës së rëndomt të shqiptarve. Me fjalet me të zgjedhura përshkruan të mjeshtrin e letërsisë shqiptare. Presidentja Osmani do ta dekorante Ismail Kadaren me një nga urdhrat më të lartë në Kosovë. Një vit pas, shkrimtari i madh shqiptar ndërë jetë e që përndirë të jetës dhe veprës e tij, presidentja Kosovës të mërkurën e shpalli ditë zije. Në këtë ditë do të mbahet edhe ceremonia varrimit, ku edhe presidentja Vjosa Osmani do të jetë prezente. E gjatë së martës, Instituti Albanologjik i Prishtinës organizoi mbledhje komemorative për shkrimtarin Kadare. Humbja e tij u vlerësua si humbje për mbar botën. Ikja nga kjo botë Ismail Kadares nuk është vetëm humbje e madhe për letërsinë shqipe, por edhe për letërsinë botërore. Në një karierë letrare që gjatë gjysmë shekulli Kadare shkroi një serë librash, duke përfshirë romane dhe koleksione poezish, tregime të shkurta dhe ese. Falës të tjerë përshkruan edhe rolin e madh që luan të shkrimtari madh shqiptar për gjatë periudhave të ndryshme kohore. Ismail Kadare në shekullim bëri dy profeci. A, paralajmëroi kthimin e dinitetit të letërsisë, të një letërsie dhe të kulturës shqiptare, dhe B, paralajmëroi se ky shekull e shekulli i tij. Mund të thuhet lirisht se ky shekull është shekulli i Ismail Kadares në kulturën dhe artin shqiptar dhe botëror. E rëndësia një shkrimtari u krahasua edhe me atë të një luftëtari. Shkrimtarët e mëdhenj janë luftëtarët dhe negociuesit më të dinitetshëm me metafizikën e ekzistencës sonë. Ata negociojnë e përplasin me të kufishmen për të pakufishmen, për përhershmërinë e ekzistencës së qenies njerëzore në botë. Në nderim të Ismail Kadarejt, qeveria Shqipërisë ka shpallur 2 dhe 3 korrikun ditë zije. Sipas vendimit të marrë nga Këshilli i Ministrave, homazhet dhe ceremonia do të zhvillohen të mërkurën te Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit nga ora 9 deri në orën 11 dhe nga ora 11:30 deri në orën 12:30.
Projekti me vlerë të 5 milion eurove do të realizoj me qëllimin e digitalizimit në përshkolla. Mirë po, pas shumë vitesh e edukimi as nuk u jetësua, por ka dushime edhe që pati kesh përdorime. Kjo u diskutua në takimin e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, ku nuk munguan akuzat ndaj ministres Arbrien Agavci. E ditë 5 ditë saksisht në prokurimin specialit të Republikës së Kosovës, përveç gjetjeve që kemi adresuar dhe gjithë shqetësimin që kemi kene pas, natyrisht edhe raportin e auditimit, dhe kemi dërsu në 28.5.2024 dhe ma që e minjori gjithësisht me një shkrej se cilin ne kemi planuar me 27.6.2024, tashmë jemi të njëftuar që është duke u punuar në kërkritim. Me kaq edhe po përmbyllim këtë edicion të lajmeve në fokus, ju vazhdoni të qëndroni me ne, pas pak do të jeni me emisionin Pressing me Leonard Kërçukin. Falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.